të tjera për rrugën europiane të vendit tonë, ndonë se ende nuk kemi hapur procesin e nisjes së kapitujve atë me bashkimin europian për shkak të disa arsyeve të jashtme, sikur është referuar më herët vetë kryeministri Rama, zonja Dhuka tha ndër të tjera që vendi duhet të bëjë gjithashtu edhe disa ndryshime që lidhen me rienergjizimin e partisë, duke vazhduar pastaj me reformën e drejtësi, përshtatja administratës më moderne, por duke hyrë edhe te teknologjia, për të cilën ministri Ardeni ndër të tjera shprehu se sot administrata publike është më e digitalizuar se sa kur. 3.1 milion shqiptar janë të regjistruar në platformën i Albania prej nga kumarin të gjitha shërbimet e tyre me një klik nga celulari apo kompjutri të cilin e kam përballë vetes. Por, sot, Partia Socialiste është krenare edhe për faktin se nuk është më përpara sfidave të së shkuarës, sikur se janë edhe ajo që ministra Spiropalli e përmendi në një moment përballja me drejtsinë për të cilën nuk duhet të implikohet partia, por personat të cilën nuk mund të jenë të drejtë dhe nuk mund të rrim pa futur duart në lekët e taksa paguesve shqiptar, duhet të japin llogari respektive dhe jo të përfshihet partia. Duke theksuar edhe një herë që nëse ata mund ta vërtetojnë veten të pafajshëm në të gjitha shkallët e gjyqësorit, automatikisht dera për ta mbetet e hapur në Partinë Socialiste. Kjo parti e cila në thellësi të saj ka një reformë jo vetëm me drejtsinë, por edhe me një organizim të brendshëm për të bërë drejtsinë në një tjetër formë. Konkretisht, për të gjithë ju që humbët të gjitha fjalët e deri tanishme nga i Pallat Kongresës, ne kemi në lidhje të drejtë për drejtë kolegen tonë Fiorella Beleshi na bashkohet. Fior, cili është organizimi i këtij kongresi të Partisë Socialiste dhe në sa pjesë është i ndaraj? Është një platform tashmë politike e Partisë Socialiste për të shkuar drejt objektivit për mandatin e katër qeverisës në zgjedhjet tashmë parlamentare. Duhet themi që ishte ndarë pak në pjesët kryesore, tashmë jemi tek partia politike, pasi pjesët kryesore ishin në arritjet apo në projektet e qeverisë të cilat janë tashmë për ta një sukses, apo për projektet të së ardhmes, të cilat do të lidhen, sidomos ato të gjitha projektet infrastrukturore apo të turizmit, dy pikat kryesore të qeverisë së Zotit Rama, ndërkohë pjesa tjetër kishte të bënte me Bashkimin Evropian, mirëqeverisjen dhe antikorrupsionin. Janë tre shtyllat për të cilat tashmë qeveria e Zotit Rama do të jetë e bazuar dhe platforma përse përket platforma e saj politike për zgjedhjet tashme. Njëri si në këtë kongres duhet themi që ishte pikërisht ngjitja në podium, një rikthim e ish ministri të Zotit Rama, tashmë edhe kreu i grupit, kreu i një komisioni të posaçë për antikorrupsionin Fatmir Gjafaj, arkitekti reformës në drejtësi, por tashmë me një nisëm të re për të kthyer dhe për të reformuar, për të ndërtuar shtetin modern, me një komision që deri më tani ka qenë vetëm i Partisë Socialiste, pasi opozita nuk i është bashkuar pavarësisht se objektivi është për të reformuar të gjitha institucionet në vend, nga ato të ekzekutivit, pushtetit gjyqësor dhe pushtetit legjislativ dhe një tjetër partner që janë partnerët të ndërkombëtar, ende fizikisht nuk janë bashkuar ti komisionet, duhet parë në shtator si do shkoj. Nga ana tjetër tashmë jemi në pikën e Partisë Socialiste, pasi pavarësisht peshën kryesore në këtë kongres, si në gjitha kongreset e Zotit Rama e kanë mbajtur qeveria apo projektet e qeverisë, tashmë ky është një kongres ku një nga paktet pikat që dihet nga të gjithë është votimi i asamblesë. Por më herët foli Zonja Spiropalli, e cila duhet themi nga të gjitha fjalimet, kishte një fjalim përse përket rinovimit të kësaj force politike për të shkuar drejt zgjedhjeve tashme. Duke deklaruar që ne jemi në një garë, duke referuar Partisë Socialiste, me vetveten na duhet një ndryshim, këta zonja Spiropalli, dhe për këtë arsye ne duhet të bëjmë gjithçka për të arritur dhe për të luftuar si brenda vetes, por gjithashtu edhe përse përket të gjitha perceptimeve. Erion ka një
perceptim dhe ka një perceptim si publik, por edhe brenda duhet themi Partia Socialiste apo të gjithë anëtarëve të kësaj force politike, që të gjitha vendimet i merr zoti Rama, por zonja Spiropali deklaroi që pavarësisht se çfarë bëjmë ne apo se çfarë ne shprehemi, të gjithë thoni i bën kryeministri Rama, por kjo është e pavërtet, duke dashur që të ishte edhe një nga perceptimet të cilat duhet themi në këto momente e kanë të gjitha, i kanë të gjitha socialistët dhe kundërshtarët e tyre politik. Në këto momente që po flasim, zoti Rama ka dalë nga punimet e kongresit për të larguar për pak momente, pasi do të jetë pikërisht dhe fjala e ti, më pasi përfundoi zoti Klosi, pasi prezantoi edhe platforma për deputetin që dua. Ajo se çfarë është kryesore, të gjithë socialistët në qeveri, në parti, po presin fjalimin e kryeministit, njëkohësisht krye socialistët Edi Rama. Nëse do të ketë ndryshime në qeveri, nëse do të ketë ndryshime në parti, të dërguarit politik, por gjithashtu edhe për emrin e ri, të cila do të zëvendësoj Lindita Nikollën në krye të kuvendit. Nga ana tjetër, gjithashtu nuk pritet ndryshime vetëm për emrin e zonjës Nikollë, por edhe për ndryshime të socialistëve në punët parlamentare, në ndryshimit e komisioneve, drejtimit e komisioneve, të cilat sot drejtohen nga deputet të kësaj force politike, gjithashtu pritet të ketë emra për të angazhuar dhe për të ndezur motorët e fushatës dhe për të angazhuar ata në fushat, që të kenë pasi në shtator do të nisë zyrtarisht, duhet të themi, edhe lëvizja atyre në të gjitha zonat elektorale. Dhe kjo është një nga pikat për të cilat, pavarësisht të gjitha deklaratave apo forcët që janë gjitur sot në podium për post shpallës së platformës politike, vendimin kryesor pritet ta marrë zoti Rama dhe të gjithë janë sy dhe vesh nga ai se çfarë do të vendosë dhe cila do të jenë pritshmëritë. Një nga pikat kryesore të ditës së sotme është pikërisht edhe fati politik i kryebashkiakut të Tiranës si drejtues politik i Partisë Socialiste në qarkun e Tiranës, zoti Erjon Velia, i cili ka pasur, do të themi, hamendësime të shumta jo vetëm në media, por edhe brenda Partisë Socialiste apo për ndryshime të tjera për drejtues qarqit, të cilat përfliten që mund të ketë një lëvizje të drejtuesve, sidomos drejtues kryesor, të cilët prej kohësh kanë drejtuar qarqit e tyre, tashmë mund të ketë një rotacion, por gjithçka do të mbetet në tagrin dhe në vendimin e zotit Rama. Irela, sikur sa e përmendë edhe ti, por e theksoj edhe vetë zonja Spiropali, të gjithë sytë sot janë tek Partia Socialiste dhe tek ky kongres, aq më tepër, kur gjatë gjithë ditëve të fundit është folur për një ndryshim në raditje, jo vetëm në qeverisje, por mbi të gjitha sikur sa e përmendë në drejtuesit e qarqeve, kjo do linte gjithë se kujtë, pastaj të kuptonte edhe mënyrën se si lëvizin grupet brenda Partisë Socialiste, e nëse do të ketë një ndryshim për qarkun e Tiranës, kjo do të ishte qershia mbitore të gjithçkaje që është thënë deri më sot. Por duke pasur parasysh një drejtues socialist si zoti Rama, të cilin ti në këto momente e vure re teksa largohej nga ato ambiente për të rikthyer, për të marrë pastaj fjalën, për të folur për atë platformë të re se si do të zgjidhen deputetët në të ardhmen për këtë forcë qeverisëse, të cilat synojnë mandatin e tyre të katërt, çfarë mund të themi ndërkohë për drejtsin, zoti Xhafa, me sa duket deshi të kthej pas të kësa ju referuar krenaria për ball historisë së kësaj partije politike? Do themi në fjalimi e zoti Xhafa nuk kishte asgjë të re përse përket reformës drejtësi, kemi dëgjuar zoti Rama në çdo takim, kongresi, asamble, ka janë identik të njëjtat fjali përse përket që reformën drejtësi nuk e kemi të importuar, por është një produkt ekskluziv i Partisë Socialiste, pavarësisht se në parlament është miratuar me 140 vota, me të votat e Partisë Socialiste dhe të Partisë Demokratike të opozitës, por tashmë zoti Xhafa i rikthyer, duhet të themi, duke rimarr besimin sërish të zotit Rama për të ndërmarrë një tjetër nisje mjaft të rëndësishëm, të paktën në letër, por duhet parë se do jetë në realitet përsa i përket reformimit të shtetit modern. Por për reformën e drejtësi flasin të gjithë se një arritje, madje duke tentuar të thonë që ne bëm reformën e drejtësi pavarësisht se i dinim pasojat, ndoshta nuk i dinim me emra të përveshëm se cilët do të ishin ata të cilët do binin në rrjetën e drejtësisë së re nga ana e Partisë Socialiste
socialiste, por dinin që gjithmonë do të kishte elemente të cilët mund të detyroshin që Partia Socialiste të çonte me duart e veta në një farë mënyrë të thevi kështu përpara drejtësisë. Dhe për këtë arsye socialistët thonë janë krenar, por me gjithmonë me një tjetër justifikim, që faji është personal dhe nuk mund të marrë përgjegjësi partia për sa përket të gjitha vendimeve të një personi, deputet, kryetar bashkie, ministër apo drejtues politik, apo në çdo formë në rastet e qeverisë nuk mund të marrë përgjegjësi kryeministri Rama, por përgjegjësia është personale. Kush prek apo kush, sikur thot zoti Rama, kush do që të fus duart në gjëra të palishme, atëherë duhet të mbajë përgjegjësi, por nga ana tjetër bën këtë parashtrim duke thënë më pas që jemi edhe krenar për reformën në drejtësi, por nga ana tjetër me një nisëm të re që ka hapur mjaft debate duke aluduar, dhe kjo ka qenë një nga shësimet e opozitës, duke aluduar që me këtë reformim të gjitha institucioneve në vend, atyre të pavarura nëse do të ketë kërkesa, mund të ndërhyhet tek reforma në drejtësi, pikërisht në drejtimin e të njëjtit arkitekt që ka bërë reformën në drejtësi, duke aluduar se është një njeri, një politikan që i di të gjitha shtigjet ku mund të ndërhyhet apo jo për sa përket reformës së drejtësi, për të prekur edhe për sa përket funksionimin e tyre, sidomos të SPAK-u dhe të gjykatës së posaçme. Janë të gjitha këto aludime nga ana opozitës, pasi deri më tani nuk kemi ende asnjë vendimarrje, jemi ende vetëm në fazën fillestare dhe me një kush jemi përpara pushimeve dhe duke nisur në shtator. Duhet parë nëse komisioni në zoti Gjapa, i cili do të prek jo vetëm institucionet e drejtësisë, qeverisë dhe parlamentit, po edhe institucioneve të tjera të pavarura, nëse do të ketë mbështetje, nëse ndërkombëtarët, partnerët, Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimi Evropian do të shkojnë në komision për të paraqitur si një mbështetje ndaj tij, apo do të presin, do të bindin opozitën që të jetë pjesë e saj. Deri në atë momente kjo mbetet thjesht në fazën e aludimeve për sa përket ndërhyrjes në drejtësinë e re, e cila jo pak duhet të themi ka marr brenda saj apo ka përfshirë në hetimet e saj socialist nga nivelet më të ulta deri tek në shkallën hierarkisë tek zëvendës kryeministit të ish, zëvendës kryeministri zotit Rama, zoti Arben Ametaj. Rela, duhet të ndalemi pak tek ajo që përbënte edhe pjesën e parë të këtij kongresi të sotëm, ku u listuan njësër prej arritjeve të kësaj qeverie në tre mandatet e saj. Çfarë duhet të presim për të katërtin të Partisë Socialiste, por çfarë duhet të mbajmë në ndërmend ndërkohë teksa i referohemi mandateve të shkuara? Duke u kthyer ishin pikat kryesore për sa përket arritjeve të qeverisë, është infrastruktura, rruga Thuman Kashar ishte një nga prioritetet e zëvendës kryeministit, njëkohësisht ministrës së infrastrukturës, e cila e përmendi dhe duhet të themi është një nga produktet të cilët tashmë qeveria e ka për ta prezantuar si një fitore për sa përket edhe qeverisë së tyre, gjithashtu hapja e tunelit të Llogaras apo të gjitha nismave të tjera. Një pikë kryesore që mbetet projekt në të ardhmen është Hekurudha apo edhe lidhja ndërmjet Shqipërisë, Maletësisë dhe Kosovës, më pas është një nga projektet të cilat presin që të jetë edhe Bashkimi Evropian pjesë e këtij projekti për ta financuar, dhe do të jetë një nga pikat kryesore për sa i përket projekteve të së ardhmes apo Shqipëria 2030 siç pretendon edhe majoranca e qeverisë. Se nga ana tjetër turizmi është një tjetër pikë për të cilët ata kanë prezantuar projekte, një turizëm që sipas tyre vitin e shkuar kishte një bum turistësh të huaj dhe tashmë për këtë vit dhe për vitet e ardhshme duhet të përmirësojmë cilësinë e shërbimeve, duhet të përmirësojmë me një turizëm për të shkuar drejt turizmit elitar, mos mbetemi vetëm tek ai turizmi low cost për të cilët tashmë kemi parë dhe shkrime në media të ndërkombëtare, atë të cilat të bëjnë thirrje për që të vinë turistë në Shqipëri, pasi janë çmime të ulta, por tashmë Shqipëria është më shumë angazhuar drejt turizmit elitar, por për të pritur turizëm elitar duhet të jenë standardet e shërbimeve në nivele që për të pritur këta turistë të cilët janë të një elite tjetër. Nga ana tjetër, për sa i përket ekonomisë, rritja e pagave, paga mesatare dhe 900 euro dhe paga minimale 400 euro, ka qenë një tjetër pikë e prekur nga ana e
nga ana e qeverisë së zotit Rama, e cila u prezantua me video, dhe së fundmi bujësia, por tek bujësia, pavarësisht se duhet themi përmendet të gjitha arritjet apo të cilat duhet që të bëjnë në të ardhmen, ka një tjetër, duhet themi këtu është një njollë për sa i përket qeverisë së zotit Rama që ende nuk e ka zgjidhur, të cilat kanë mbetur peng të gjitha fondet e IPARD-it pasi për shkak të OLAF-it edhe për shkak të hetimit nga ana e Bashkimit Evropian për disa fonde të cilat tashmë pasi kanë bërë të gjitha hetimet në Shqipëri janë edhe pezulluar fondet e IPARD-3-shit dhe për këtë arsye është një nga pikat që zoti Rama së bashku me qeverinë e tij duhet ta zgjidhë për objektivin e mandatit të katërt, pavarësisht se kemi patur dhe për këtë pikë interes mjaft nga opozita në parlament për të bërë edhe interpelancë, gjë që nuk është pranuar dhe socialistët kanë kërkuar kohë derisa ta zgjidhin dhe në momentin që do zgjidhen ato do të japin dhe shpjegime se çfarë ka ndodhur, por deri tani edhe për këtë pjesë, pavarësisht se kanë pretenduar që të jetë drejtësia ajo të cila drejtësia e re ajo të cila do të jap zgjidhje, ende nuk kemi asnjë produkt. Janë këto pikat kryesore për sa i përket gjitha projekteve të cilat janë një sukses për qeverinë e zotit Rama dhe projektet e së ardhmes të cilat me të cilat do të shkojnë përpara qytetarëve në mandatin e katërt, pasi përpos ndryshimeve duhet themi rjon në qeverinë, ndryshimeve në parti apo ndryshime drejtuese të qarqeve ku shkon tek qytetarët ato duan projekte se si do t'ju vi atyre në ndihmë, se cilat do të jenë projekte të cilat atyre mund t'ju shërbejnë, pasi emrat mund të jenë rotacion, por nuk kanë ndikim të drejtë për drejtë tek hallat apo problemet e qytetarëve. Rejla Beleshi, faleminderit për të gjithë pasqyrën që na bëre për punimet e deritanishme të këtij kongresi, por ulësisht do të kërkoja të qëndrojë në gatishmëri për ndonjë lidhje pasuese, pasi duhet të kalojmë edhe një herë në pallatin e kongreseve. Bora Muzhaqi po prezanton arritjet e asaj nisme të platformës deputeti që duam që u prezantua nga Partia Socialiste për të matur performancën e gjithë secilit. E ndjekim fjalën e saj.